Por puthem, po vazhdon të transmetuohet çdo ditë të javës dhe është ndër emisionet më të shikuara në televizionet shqiptare. Tash e 4 sezone në përputhje ndodhen shumë takime e lidhje, por asnjëherë nuk pati ndonjë lidhje të gjatë apo serioze. Për të qenë në hap me showbizin vendor, bëni subscribe kanalin Biz. Ndër konkurentët më të përfolur të këtij edicioni janë edhe Kamila dhe Elmiri. Ata kanë filluar një afërsi me njëri tjetrin, ku pritet të kurorëzohet me lidhje. Të dy kanë kimi mes njëri tjetrit dhe në puntatat e ardhshme pritet lidhja mes tyre. Në puntatën e kaluar të përputhen të dy u pa shumë afër njëri tjetrit në studio. Një moment që u veçua mes tyre ishte kur Kamila e kafshoi në dorë Elmirin, gjë e cila u bë për t'i treguar se është e interesuar për të. Çfarë do të ndodhë mes tyre mbetet të shihet.